Lidhja demokratike e Kosovës hodhi poshtë sot pohimet se kryetari i saj Fatmir Sejdiu ka kërkuar nga kryeministri Hashim Thaçi kundërshtimin e vendimit të gjykatës kushtetuese, e cila pohoi se ish presidenti Sejdiu kishte shkelur kushtetutën. Një ditë më parë, kryeministri Thaçi në kongresin e 5 të partisë së tij tha se nuk është pajtuar me kërkesat që të kundërvihet gjykatës kushtetuese. Nga unë u kërkua që të ketë solidaritet, refuzus ndaj gjykatës kushtetuese. Unë nuk mund të merja atë qëndrim, nuk mund të merja atë pozicion, të kundërshtoja një vendim të gjykatës kushtetuese. Prandaj, këtu ishin edhe momenti i largimit apo drejtimeve të marrjes e drejtimeve të ndryshme në mes shkelësit e kushtetutës e Republikës e Kosovës dhe vullnetit e zotimit e parimit të respektimit të kushtetutës së Kosovës dhe ligjeve të Kosovës. Por pohimet e tilla u kundërshtuan sën nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Ramanaj, sekretari përgjithshëm i kësaj partie dhe ish zëvendës kryeministër, tha se kjo nuk ka ndodhur kurrë. Për ne është e panjohur kjo, është e pabesueshme kjo dhe është e pasqendrueshme kjo. Ndërkaq, ish presidenti Sejdiu nëpërmjet një deklarate me shkrim ka theksuar se asnjëherë nuk ka kërkuar nga zoti Thaçi që të kundërshtoj vendimin e gjykatës kushtetuese. E vetmja gjë që ka kërkuar presidenti Sejdiu nga kryeministri Thaçi ka qenë që ai publikisht të dëshmojë për marrëveshjen e përbashkët edhe me faktorin ndërkombëtar për kuptimin thelbësor të normës kushtetuese që lidhet me pamundësinë e ushtrimit të një funksioni tjetër publik apo në parti politike krahas pozicionit të presidentit të Republikës. Zoti Thaçi ka pohuar se do ta bëjë një gjë të tillë, por nuk ka ndodhur asnjëherë, thuhet në deklaratën e Lidhjes Demokratike të Kosovës, tërheqja e së cilës nga qeveria mund të çojë vendin në zgjedhje të jashtëzakonshme. Përveç zgjedhjeve të përgjithshme, kjo parti po përballet edhe me procesin e zgjedhjeve të brendshme. Ndonëse deritar zyrtarisht për postin e kësaj partie është kandiduar ish kryeministri i Kosovës në Mërgim Bujar Bukoshi, brenda saj po debatohet edhe rreth mundësisë së kandidaturave të tjera. Emri më i përfolur është ai i kryetarit aktual të Prishtinës Isa Mustafa. Një grup që vetën e identifikon si tifoz të futbollit u mbledhën sot para selisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke kërkuar që ai të kandidojë në vend të kryetarit aktual të kësaj partie, Fatmir Sejdiu. Zoti Mustafa tha se çështja e kandidimit për drejtimin e kësaj partie është çështje e marrëveshjeve të brendshme. Nëse Andarësia dhe Lekë LDK-s kërkojnë zgjidhje tjetër, unë jam i gatshëm të ballafaqohem me këto zgjidhje, mirë po unë mendoj që Zoti Sejdiu ka treguar sukses të mirë, a e ka udhëheqë që në mjërë të ndërgjeshme Lidhën Demokratike, është çështje e antarësisë e Lidhës Demokratike që ata të japin besimin e tyre për zgjedhjet e ardhshme. Pas vdekjes së ish presidentit të Kosovës, Ibrahim Rugova, Lidhja Demokratike postoi ndryshime të cilat në dhjetor të vitit 2006 çojnë në ndarjen e saj. Në nëntor të vitit 2007, Lidhja Demokratike për herë të parë humbi në zgjedhje, duke u radhitur e dyta pas rivales së saj të vjetër, Partisë Demokratike të Kosovës, me të cilën ndau pushtetin deri një javë më parë kur u tërhiq nga koalicioni qeverisës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.